Nuk e di ende se çe pret. Pavarësisht reagimit të menjëhershëm të gardës, kryeministri nuk i ka shpëtuar dot vezës që doli nga xhepi i deputetit Endri Hasa. Merë nxjerr jashtë atë, merë nxjerr jashtë. E ke nga studentët i ka thënë deputeti demokrat. Goditja erdhi pak pasi kreu i qeverisë po i tregon të opozitës se shumicën e 40 minutave që i kishte dhënë grupi parlamentar do t'ia falte liderit e opozitës, i rikthyer me mandate të pjekura, por jo të djegura, tha ai. Ndërsa unë vetë do të shkoj të vazhdoj dialogun e vështirë me studentët. Vendimi i mëvonshëm vjen nga byroja e kuvendit, duke përjashtuar me 10 ditë deputetin e Partisë Demokratike Endri Hasa. Endri Hasa përjashtohet në seanca. Përjashtohet në seanca, dhe pritet seanca, shërbimi ta nxjerrë jashtë Endri Hasa. Me rinisjen për herë të dytë të seancës, deputeti Hasa nuk ka pranuar të dalë. Ndërkohë që deputetët e tjerë të Partisë Demokratike janë afruar pranë foltores duke hedhur projekt ligjet në drejtim të kryeministrit. Seanca është mbyllur e ka tentuar të rinisë edhe dy herë të tjera me të njëjtën situatë tensionuar, duke e detyruar kryetarin Gramoz Ruçi të mbyll punimet për paraditën e sejmtes. Në kushtet që për herë të katërt nuk zbatohet vendimi i marrë për përjashtimin e deputetit Hasa në sala e parlamentit për 10 ditë. Ndë pres seancën. Nuk përfundojnë këtu kërkesat për përjashtime. Demokratët depozituan emrin e kryeministrit me pretendimin se përdori fjalor fyes dhe denigrues ndaj grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe deputetëve të veçantë demokrat. Ndërsa socialistët kërkuan përjashtimin e deputetëve Lulzim Basha, Flamur Noka, Edi Paloka dhe Gent Strazimiri, me argumentin se kanë përdorur fjalor fyes. Ato që nuk e thanë brenda parlamentit e shprehën jashtë. Si zakonisht, kryeministri Edi Rama reagon në Twitter, jo një, po dy statuse i dedikoi kundërshtarëve politik. U djeg xhani për studentët, për seancën e kërkuar për ta e kthye në një konflikt rrugësh, duke bllokuar me dhunë debatin që kërkuan vetë. Ky është modeli i tyre për rinin. Të kthyer pas një qëndrimi të gjatë rrugëve, opozitarët tanë jo vetëm duket e paskan të vështirë të përshtaten me rregullat e sjelljes jo rrugore, por si duket e paskan vrar kohën koteceve duke dhunuar pula e vjedhur vezë kur kaluan në ilegalitet nga frika e mlefit të studentëve. Se ku e gjetën vezën dhe arsyen pse e ruajtën për kryetarin e qeverisë, e sqaroi në emër të opozitës ish kryeministri Sali Berisha. Kartolina e vitit të ri dhe krishtlinjeve që deputeti Hasa i dërgoj për studentët. Krye kumbarës, kreu të krimit të organizuar, kreu të korrupsionit, Edvin Krishtaq Rama. E vërteta është që ta merrni vesh ju se ato vezë vinin direkt nga Surreli.